Në kuadër të muajit të letërsisë, Gjimnazi 28 Nëntori në qytetin e Shkodrës ka zhvilluar një takim në bibliotekën Marim Barleti. I ftuar në takim me nxënësit e kësaj shkolle ishte Grigor Banushi, i cili tregoi edhe pse zgjodhi Shkodrën në këtë bashkëbisedim me nxënësit. Në kuadrin e muajit të letërsisë, tetori është gjithmonë takim me librin në veçantë në Gjimnazin 28 Nëntori. Kjo është arsye përse këtë radhë mendum një format pak më ndryshe me një mik në gjimnaz, por që lidhjet i ka të hershme që me fëminin e tij. Kemi ftuar romancierin Grigor Banushi, i cili në Shkodër ka ardhur me 5 romane deri tani. Një pjesë e mirë këtyre romaneve janë lexuar nga nxënësit dhe sot mendojmë të shkëmbejmë ide dhe të ndjekim pak, të mësojmë diçka nga laboratori i shkrimtarit. Çdo shkrimtar ka shumë kënaqësi të marrë direkt mendimin e lexuesit për atë që ka shkruar. Zgjodha Shkodrën sepse janë rrënjtë e mia në Shkodër, unë vjen nga një familje shkodrane dhe zgjodha edhe bashkë me Alketën gjimnazin 28 Nëntori, sepse baba jem ka qenë një nga nxënësit e këtij gjimnazi, ku më ka treguar kujtimet e tij dhe ndoshta ato mbresat e kujtime kanë zënë vend në rreshtat e librave të mi. Jam i gëzuar që takohem me nxënës, shpresoj që ata të më mbërthejnë me pyetje dhe unë të jemi aftë të përgjigjem. Mesazhi kryesor është të lexojnë sa më shumë libra, sidomos letërsi artistike, sepse unë mendoj që po të lexosh letërsi tjetër dokumentare, nuk ngulitet aq shumë në mendjen e nxënësve, sesa letërsi artistike që jepet me forma, me mjeshtri artistike dhe ngulitet apo përjetohet nga nxënësit e gjitha moshave. Sidomos mosha e gjimnazit është ajo moshë që thith më shumë, të gjithë kemi lexuar shumë në atë moshë. Natyrisht në fokus të takimit ishte letërsia, ku nxënësit i drejtuan edhe pyetje shkrimtarit Banushi.